صحب بقربهم السعادة والنجاة. يا باحثا عن خير صاحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة. درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب دعاء. درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب دعاء. تبعوا سبيل الحمد لله، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. الله سبحانه وتعالى فلندروي بتبريدين دين دفالي كركويت درسا صلوات السلام التون يا فتيل انداشو التون محمد صلى الله عليه وسلم، familjes ti, shokëve ti dhe gjithë atyre që pasojnë në rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dashur, me lejen e Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i themi disa fjalë lidhje me një ibadet, me një sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është një prej suneteve të vdekura në këtë kohë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka praktiku dhe është sunet që muslimanët ta praktikojnë, po për fat keq ky sunet nuk praktikohet në shumë vende tona dhe në shumë prej popullit ton. Cili është ky sunet? Ky sunet quhet i'tikaf. I'tikafi është sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I'tikafi ka bazë në Kur'an edhe në sunet. Allahu subhanahu wa ta'ala i ka përmend njerëz e itikafit në Kur'an. Dhe ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala: "Wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud." Ibrahimit alayhis salam, dhe pastroje shtëpinë time, pastroje shtëpinë Allahut për ata që bëjnë tawaf, dhe për ata që rrinë në itikaf, dhe për ata që bëjnë ruku edhe në sejde. Dhe Allahu Azza wa Jalla në një ajet tjetër thot: "Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Dhe mos ju afroni grave duke qenë ju në itikaf në për xhamia. Duke qenë në itikaf, Allahu e ka përmend itikafin. Gjithashtu është përmendur në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka është itikafi? Itikafi është njeriu me hyrë në xhami dhe me qëndru në xhami pa dalë fare, me niyet me i bë ibadet Allahut. Dhe ky ibadet nuk ka vetëm për Ramazan. Po sidomos Ramazan është mirë me shfrytzu, me hyrë në xhami dhe me qëndru në xhami pa dalë fare, dhe vetëm me qëndru me i bo ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. A bot i etikafi në gjdo gjami? A ka mundësi në gjdo gjami me bo etikaf? Apo etikafi është i veçan vetëm disa në gjamiat sektuar? Shumica e djetarë dhe katër në dhebi Hanefi, Maliki, Shafi'i, Hanbeli dhe shumica e djetarëve janë të mendimin se itikafi bëhet në çdo xhami, në xhami ku falet namaz.
tregut. Falet namazin me gjemat, bëhet i etikafi ati. Ka do po nëse nuk falet namazin atë gjami, falet vetëm me gjumajen. Namazet tjera jo me gjemat, kanë thonë nuk ban me qëndru aty. Pse? Se ti atër dush me dalë për i kësaj gjemije, me shkun qitër gjami me falë namazin, për atë kanë thonë nuk lejohet. Për deri sa falem 5 kohë në atë gjami, lejohet me qëndru një etikaf. Ndërsa disa për i djetarve kanë thonë që etikaf i vlejnë vetëm 3 gjemije. Në qabe, në gjemine për i gamberi së në valje sëllem dhe në mes gjithur aksa. Duke u bazu në një hadith, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot nuk lejohet itikafi, nuk ka itikaf përveç se në 3 xhamia. Dhe për këtë hadith kanë folë dietarët, disa kanë thënë është hadith i dobët. Disa kanë thënë është fjalë e Hudhaifës dhe jo e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E disa kanë thënë nën kupton nuk është i plot itikafi në xhamia tjera sikur është i plot në ato xhamia. Në thot, etikafi në këtë gjami nuk është njëci etikafi në qabët. Nuk është njëci etikafi në gjami të pejgamberi s.a.s. E jo që nuk ka etikaf në gjami atjerë. Pra në cilat gjami lejohet me bo etikaf, etikafi është në regull në gjdo gjami ku falem 5 kohë namaz me gjemat. E pastaj, kur hyhet një etikaf dhe kur dilet prej etikafi? A pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem njëherë ka qëndru një itikaf 10 ditë e para. Pastaj ka qëndru një itikaf 10 ditët e mesme. Dhe pastaj ka qëndru një itikaf në vite tjera 10 ditët e fundit. Kur e ka kuptu pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, kur është lemru që nata e ka dritosh 10 ditët e fundit, atër pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem rregullisht ka qëndru 10 ditët e fundit. Vetëm 10 ditët e fundit. Dhe është sunet që edhe muslimat ta praktikojnë atë 10 ditët e fundit me qëndru një itikaf. Kur me hi? Me hi natën e 21. Natën e 21 të Ramazanit para akshamit. Me hi një itikaf. Kur me dalë për itikafi? Natën e fundit të Ramazanit pas akshamit. A kur hi natën e 21, kur del natën e fundit del për i gjamije dhe kështu kryhet itikafi. Nëse jeni itikaf, qka duhet ti me bo? Ke hi një itikaf në gjami, qka duhet me bo? Ti pse ke hi? Ke hi me bo i badet. Qka duhet me bo? Duhet me bo i badet. A ki i drejt me dal për i gjamije? Nuk ki i drejt me dal përveç me arsye. S'ki i drejt me dal për i gjamije. 10 dit, 10 dit duhet me qëndru. Pa dal farë. Po nëse dikush qëndron 3-4 dit, më ndetë thot kam termin, duhet me shku të mjiku, kam kontrol. A ban me dal? Po, ti ban me dal. Nëse është pa tjetër, ban me dal. Me shku me krypun, edhe të thesh e vazhdan i tikafin. I tikafin në rejt. Po me dal me shëtit, ose me dal me kryt në një pun të njas, që ajo kryet mës bajrami, nuk ban me dal. Bine ka thonë djetarët është sunet, nëse është dikush i smur, ti mos me shku me vizitu. Nëse dikush ka vdek, ti mos me shku të varezat. Nëse ka ndo një rast, ti mos me dal. Kur me dal? Kur e ki pa tjetër. A kur është pa tjetër, atër ban me dal. Po a ban duke qëndru mrejnda me përdor telefonit. A se në kone pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem s'ka pas kësilloj njete. Ta shune s'kam nevoj me dalë, pi kry pun të grim telefon. A ban? Ban, s'ka problem. Elhamdulillah, kjo është një met prej Allahu. S'ka problem. Ti lejohet me kry pun të telefon, po me dalë për i gjamije jo. Në më thonë, me qëndru një itikaf, pa dalë fare. A lejohet një itikaf duke qëndru zbashku, me umblet, me spjegu diçka, me diskutu, ndë një pytje, përgjidje, kështu me rap. A lejohet? Nëse ka nevoj, lejohet. Po si është ma mirë? Ma mirë është mu umdajt në veti. A dil dikun me një qash, edhe vetë të amba një vadet. Kjo është ma mirë. Po nëse ka nevoj, mblidhen ato që janë një tikaf, edhe diskutoj, bëjnë pytje, diçka dinit, s'ka problem.
Po mirë është mundajt veç me lexu Kur'an, me bo dhikër, me bo dua, me bo ibadet e kështu me radhë. Sa kohë njëri u ka mundësi me qëndru një itikaf? A është pa tjetër 10 dit? Jo, nuk është pa tjetër. A ka mundësi edhe ma pak? Ka mundësi. Se dikush të të malaj 10 dit s'kam kohë. Mund të rish një itikaf 5 dit. Do të valaj edhe 5 dit s'kam kohë. Mund të rish një itikaf 1 dit. A dhe dietarët kanë ndryshu mendimin. Disa kanë thonë ki drejt me qëndru edhe ma pak se 1 dit. Vjen e falë drejkën, edhe rri deri në akşam me njeti t'i kafi, kanë thonë banë. E disa kanë thonë, më spakti një dit e një natë. Më spakti një dit e një natë. Pra të shmirë, nëse s'mundesh me qëndru 10 dit, mundesh me qëndru 1 dit. Kryesorja me marë fakt shpërblim dhe me hequn vend sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Ne edhim që kjo është sunet. E ka praktiku pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Po pse sot njerëz nuk e praktikojnë? A pse njerëz sot nuk e praktikojnë itikafin? Dikush nuk e praktikon se ka qef me qëndru të shpia rahat. Shpi i ka kushtet, i ka kret mundësit, krevetin e mirë, televizorin, kompjuterin, kret kushtet. Dhe në arë me lenë gjami, valla, ndoshta du të me flenë në tepi, ndoshta du të me flenë dikun ma ishtë, dhe s'mundet me përvalu. Dikush për këtë nuk qëndron një itikaf. Dikush nuk qëndron një itikaf, sidomos në vendet tona është kjo, për shkak ignorancës, gjehlit që e kanë, dhe mendej që gjamia nuk është për itikaf. Dhe thëj, nuk është gjamia restoran, me hangër buk në gjami. Sërë gjamia hotel, me anë me flejnë në gjami. Gjamia në gjami dhe të me qirë pastër, me hije dhe me darë, veç me falë namazin edhe tili ashtë. A kjo është kundërshtim me sunetit. A sahabët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë nejnë gjami, kanë flenë gjami, kanë hangër në gjami, gjdo send e kanë bonë gjami. Jënë të bunë gjami, ushtrija pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fillu për në gjami. Ushtrija pas lufte është këthynë gjami. Gjdo sen në të kohë është banë gjami dhe për atyre gjamiave ka ndonë bura. Nërsa kur gjamiat jenë bo, që ndronë rojtarin të dera, kur me hije dhe kur me danë, me falë namazin ma shpet me danë për i gjamije, që ka danin për i gjamijave tonë. Allah në rrujë, gjamija është për gjitha. Dhe itikafi për sunet i pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe se njeri u qëndron një itikaf ka shumë dobi. Një prej dobive është e qënë në vend sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. I cili ka vdek në për shumë gjamia. Ka vdek kjo është sunet, ndërsa ka vdek në mesin e muslimanve. Si do mos Ramazan, vjen Ramazani, s'ka i itikaf. Pse nuk ka itikaf? A është sunet, po, duhet me rinjall, më mësu njët. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, me nësën me fil islami sunetën hasene, kush e rinjall në islam një pun të mirë. A ka vde, di kush e rinjall, kush e rinjall, a e ka shpërblimin për veti, edhe krejt ma vonë që kanë me e vepru, ati i shkon shpërblimin. Me rinjall sunetin e pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Pastaj dobi e madhe është që ti ma nuk angazhosh me dunja. Nuk i jashtë mu angazhu me punë të dunjas. Jem rinda në gjami dhe vazhdimisht jeni i badet. A jeni sunet, jeni itikaf, në gjdo sekund ti jeni i badet. Dhe të kalën 10 ditët e fundin që jam të shtrejta, të kalën krejt një badet. Një dobi tjetër është që e kitë sigur natën e kadrit. Se natën e kadrit kur është 10 natë të fundit. Ti 10 natë të fundit jeni itikaf, e kitë sigur natën e kadrit. Dhe e brin një natë e cilë është më mirë se sa, khajru min elfi shahr, më mirë se 1000 muaj. 1000 muaj, ndoshta ne nuk jetëm 1000 muaj. Ndërsa për një natë e mbrish përblimin ashtë madhë, dhe dobija fundi
që përmendim është se ti ruash prej shumë harameve. Sa herë që del rrugëve, sytë të tu kanë me bë haram, veshët e tu kanë me dëgju haram, mendja hytë ndoshta ka me të shku në haram, e kështu me radhë. Kur jem rendë në xhami, je shumë i mbrojtur prej shumë harameve. Lusim Allah subhanu wa ta'ala që Allah në mundëson të rinjallim këtë sunet, të qëmë në vend sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të dhëmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe të praktikojmë sunetin e ti, e të fitëm shpërdimin dhe knasin Allahut. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa an, astaghfiruka wa atubu ilaik.